mes dy fazave kur renditeshit në mes tabelës e kishit menduar se në fund të sezonit do ishit në një ndeshje shtesë për qëndruar shqipojore? Absolutisht që nuk e kemi menduar. Ndoshta në fillim kampionatit mundet, por me zhvillimin e dy fazave të parë dhe dytë, me të ndërë dhe ishim shumë mirë, po ja që futbolit e qënë play-off. Ku mendoni se gaboj Kastriotit në dy fazet e dyta? Ndoshta do i bje shkurt që në janar e pas na kanë munguar tre letartë kryesorë që në gjuhën sportive quhen boshti skuadrës. Me qendrëmbrojtësin Bojamin që ishte letar shumë i rëndësishëm për ne, një letar me eksperiencë dhe me Hysein Mesfushe, një letar që ka luajtur para mbrojtjes dhe na kanë ndihmuar shumë, dhe me Da Silva që pothuajse në dy fazat e dyta nuk ka qenë prezant. Pra, ajo është, unë them, një ndër arsyet është kjo që ne jemi një skuadër me pak lojtarë dhe mungesa e këtyve lojtarëve na ka dëmtuar shumë. Të dielën përballë Tomorit Beradit, si mund t'ja dalë Kastrioti për të mbetur sërish në elitë? Ne jemi, ajo që më ngroh mua në këtë takim është që më janë rikthyer lojtarët e përjashtim Bojamit, Hysein dhe Da Silva janë prezent. Dhe po thuhet se skuadra në përgjithësi është e plot. Nuk na mungon niveli pra. Dhe duke pasur parasysh që në futboll duhet niveli, por ajo që ne kemi punuar shumë në këtë pjesë të shkurtër kohë që kemi pasur në dispozicion është puna psikologjike për t'i bërë të ditur lojtarëve që duhet ta vlerësojnë skuadrën e Beratit një lloj sikur të jetë skuadra e Durrësit. Duhet ta përgatitësh veten para se të hysh në fushë. Duhet ta kuptosh që kjo është një ndeshje tek dhe duhet të japësh maksimumin e forcave për të marrë rezultat pozitiv. Nuk duhet ta mendosh kurrë që përballë keni skuadër inferiore e kategorisë parë pra, sepse pa dashur të them fjalë të mira për skuadrën e Beratit, por realisht e kam ndjekur dy të takime dhe më ka pëlqyer shumë. Jo më kot është në play-off, kështu që do marrë vlerësim maksimal nga ne si staf edhe nga skuadra për ta kaluar edhe këtë pengesë të fundit. Pra po thoni që e njihni pak a shumë skuadrën e Tomorit. Ju frikson ai fakti që është një ndeshje teke plus dhe një arbitrim që gjatë sezonit keni patur të jo në kesë juve? Absolutisht, nuk dyshoj, as nuk e mendoj që mund të ndikojë arbitrimi i këtij ndeshje. Është një ndeshje play-offi që me 100% jemi bindur që do jetë arbitri i drejtë. Ndërsa për kundërshtarët do të them e kam parë 2-3 takime në televizor, kështu që dhe kam mendim të mirë. Janë skuadra që luajnë futboll dhe kanë grind dhe jo më kot janë kanë ardhur në play-off. Gjithsesi, ne jemi skuadra superiore, kemi nivel. Dhe nëse nivelin e lojtarëve do e bashkojmë me shpirtin e garës, me dëshirën për fitore dhe për t'i treguar më shumë njerëzve që na mbështesin që realisht kemi bërë gabime dhe e meritojmë që të jemi superiorë. Profesor, do bëni sërish një kërkesë në Komisionin e Disiplinës për falje apo do e drejtoni nga tribuna edhe këtë ndeshje? Jo, në të thënë vërtetën, i bëra një kërkesë Komisionit të Disiplinës dhe ato nuk e morën parasysh, është drejtë e tyre. Gjithsesi, mendoj që mund të bëjmë pagesën për të qenë stol. Për sukses. Faleminderit.